për faktin se ka shumë mesfushor të cilët luajnë në qendër. Me këtë gol, qeli edicioni pranveror. Në Superligën e Kosovës në futbol, në derbin e Gjirosë 19, Drita Lapi, Arno Ramadani ishte shënuesi i vetëm. 29 vjeçari u asistuan nga Diar Vukri, i cili edhe e nisi aksionin dhe pas bashkëpunimit me Ahmet Januzin, harkoj sakt në zonën e vendasve. Angazhimi i tij në ofenziv dhe defanziv i solli atij epitetin e yllit të javës për këtë Giro në kampionatin kosovar. Këtë vlerësim e bëri Komisioni Veteranëve të Futbollit në përbërje të Sunaj Keshit, Berat Berishës dhe Gjavit Mehmetit. Kjo ishte era parë që 19 vjeçari e fiton këtë çmim, ndërsa është hera 7 që shkon tek një futbollist i Lapit duke e bërë ekipin e Tajër Batatinës me më së shumti yje të javës këtë sezon. Para Vokrit, këtë epitet e ka marrë 3 herë Muhamet Hyseni dhe nga një herë Ilir Blakçori, Ergun Ahmeti dhe Ilir Abdyli.